natyrisht për shkak të ndjeshmërisë së rastit ne jemi duke u detyruar që t'i bëjmë të dyat edhe me kamera, edhe me staf uh, statik. Naturisht që janë, edhe pra neve neve shtirësan uh, punën, uh, por ne jemi në pritje të ekipeve multidisciplinare, sepse për këtë raste uh, funksionojnë edhe ekipet multidisciplinare brenda qendrave korektusë dhe qendrave të paraburgimit, ku përfshien zërtari social, psikologu, psikiatri, u dheci si pavionit aty, cilët japin rekomandime drejturit e institucionit se si duhet vepruar me këtë raste. Po për drisa uh, këtë raste monitorohen 24 orë, në atërë është që është e fështirë për rutinat e burgët. Dhe monitorohen 24 orë në cilat e raste, në cilat për që farë Pra, publiko është kurios të di, pra, ka rëzik për tentativë vetë ka rëzik për dëmtim vetë vetës, cilat e në arsyët që e bëjnë shërbimin korektuës të monitoroj disa persona, sepse ka pasën të kaluarën, nuk është vetëm kjo rast, pra po ka pasën të kaluarën që janë monitoruar kështu 24 orë. Uh, Naturisht është ajo, do ekipi multidisciplinar, uh, ajo është ekip profesionist uh, që merë parasysht gjithë të rëthonat, uh, përfshi edhe uh, aspektin e sigurisë, po edhe aspektin shëndetsor. është uh, që është ekipit multidisciplinar ato të cilët dhajnë arsëtimit pëse këta persona duhet të monitorohen. Dhe uh, monitorimin 24 orë është bëhet statik apo është edhe me kamerat sigurisë? naturisht për shkak të ndjeshmërisë së rastit ne jemi duke u detyruar që t'i bëjmë të dyjat, edhe me kamera, edhe me staf statik që prapa ha më vështirëson shumë punën. Zoti Brani, dua të pyesoj një pyetje të fundit për këtë çështje para se të kalojmë në disa çështje tjera të shërbimit korrektues Kosovës. Ku janë duke të personat të tazëm, na i në burgu në sigurisë lartë, apo jo? Në po. Ku janë të vendosur të tjeret? personi tjetër që është i dëshuar për vrasje është në burgun e Prishtinës ndërsa dy të tjere të personit që është arrestuar se fundi është në qanë e parabërgimit në pej, dhe personi tjetër është në qanë e në gjelan. Dhe e përmendit një që interesant, Zotë Ibrani, pra dikun të të dhjetë persona me rëzikë të lartë, bëhet fjalë vetëm për një qendra, apo në tërsi? Jo, në krejtë qendrat, kërë se e potencova edhe më herët, naturisht personat me rëzikë shumë të lartë, është e pëlqyshme, edhe është me letë, përshka këtë nivellit sigurisë, është atje dërgojnë e burgu në sigurisë lartë, por regulloria për kategorizim në e lejën që neve ti, shpërndajmë të apërson edhe në burgje tjera për të bërë më atletë menagjimin edhe të burgu civilis lartë. Dhe cilat e në kriteret, Zët Ibrani, pra që përcaktohen për konsideruar të konsideruar dikush i, i, i person me rëzikë me tjarë? është shumë e nëndësishme për opinionin, personat cilat janë të kategorizuar me rëzikë të lartë apo shumë të lartë, trajtohen në mënyrë të barabartë, si kur të gjithë personat të tjerë që nuk janë të rëzikuar, por naturisht ndoshta në këto momente nuk është të pëlqyshme që ti potencojmë këto, por janë faktur tjerë, rëthona tjera të sigurisë, sepse në këtë komision... Pas së po flasëm e të më për rastë në konkret, po e po, për gjithësi. Për, për, për gjitha rastet, po flasëm, për gjitha rastët rast, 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 rast në këto komisione bën pjesë dhe policia e Kosovës, naturisht të monitorën edhe e olekse, sepse janë rëthonat kur këta persona mund të dalin për trajtim shëndetsor në qëndër në klinikë kur këta persona kanë levizje në prokurori, kanë levizje në gjukata, në polic përdorja këtyre jashtë institucionit uh, duhet të monitoruat st strikt, duhet këtë nivel të uh, shtuar të sigurisë, por në rastet të ndishme, ne kërkojmë shtetje dhe ka një sit, nga njësit speciale të politisë e Kosovës, atëso të cilat neve në asistojnë me dërgu në adresat ku këta beqkanë me shku. Pra, bëhet fjalë për këto rastet, sepse publiku sigur, sigurisht është kurios kërri ti, kërri shë ato njësit speciale duke i për cilë, të bënë me kërkes shërbimit korektuus në rastet kur rëzikshmeria është Pa tjetër, sepse këta persona mund t'jenë të rezikuar nga personat e tjerë, por naturesht edhe siguria përgjithshme mund të kanë usët kër këta persona le vizin jashtë.